Plazhi i Zvërnecit është një ndër më të preferuarit në Vlorë. Pushuesit e zgjedhin për detin e pastër, rërën kurative dhe veçanërisht për qetësinë që ofron. Më besnik janë pushuesit familjar, të cilët thonë se deti Cekët është ideal për fëmijët e tyre. Kemi 15 vjet që vimë në Zvërnec, kur kemi patur fëmijët e vegjël. Për çfarë? Pse e zgjidhni Zvërnecin? Për çdo gjë, për detin, për rrerën, për njerëzit, për shërbimet, çdo gjë na ka pëlqyer. Plazhi këtu si duket për fëmijët? Plazhi shumë i mirë, gjitha të mira. Ushqimi shumë i mirë, kaq. Sa kohë ke që vini në Zvërnec? Është viti i dytë që kam ardhur si vjet. Arsye fort përse kanë zgjedhur të kalojnë verën në Zvërnec janë edhe çmimet që i konsiderojnë të përballueshme për ekonomitë e tyre. Dejti i rara, qetësia, njerëzit, shërbimi. Çmimet si janë? Janë shumë të lira. Sa kushton një sezon? Një sezonit 5000 lekë, shumë lirë. Sezoni ka përmbushur pritshmëritë e bizneseve. Zvërneci ofron këtë qetësinë që është këtu, trafikun që otej se nuk ka, se ka shumë rrugë kryqësore që mund të vish. Çmimet e ulta. Geri, administratori një prej subjekteve në plazhin e Zvërnecit, thot se përveç shqiptarve ka pasur edhe shumë të huaj. Në përgjithësi ata që kanë qenë historikisht, flasim tek maqedonasit, shqiptarët e Kosovës, tanët jetojnë jashtë, polakët, çekët, ndërsa gushti një zotuan italianët. Në Zvërnec pushuesit mund të drejtohen edhe alternativave të tjera targëtimit, si që janë vizitat në manastir apo në lagunën e Nartës.